Përshëndetje shikues të 77 News. Në vijimësi të mbledhjes së opinioneve të sipërmarrësve mbi konceptin e qeras tatimore, do të intervistojmë zotin Gëzim Halili, sipërmarrës i cili do të na shprehë mendimin e tij mbi këtë propozim të lëvizjes shqipëriere. Zoti Halili, përshëndetje. Përshëndetje. Cili është opinioni juaj mbi qeran tatimore? Unë me sa kam dëgjuar dhe pa kam lexuar, deja thoshte që unë jam dakord me qiran tatimore, që është vendosur nga shteti, mirë po dua të di vetëm këtë gjë, sepse duhet të jetë qiraja e përmbledhur, duhet të dim që paguajmë kaq apo 1 milion apo 2 në vit, duhet të paguajmë me këste, dëshira jonë me fjalë, që të paguajmë me këste dhe të mos paguajmë njërë 2 milion, njërë 3, njërë tjetë e kufizuar, edhe Lëvizja Shqipëriere propozon që taksa të jetë e përmbledhur në një të vetme, pra pikërisht këto që ju do të dëshironit. A do të ndjeshit më i lehtësuar nëse do të kishit pra të gjitha taksat në një të vetme? Pa tjetër që do ndjeshit më i lehtësuar, sepse e dinje që në fillim vitit kishe kaj për të paguar dhe i mirë masat që në fillim vitit. Dhe ndjet që tjetë më të përmbledhura taksat, sepse njërë pastrimi, njërë bashkia, njërë shteti, njërë ishin shumë të shpërndara. Po këto po të mlidhen, është akoma mirë për neve dhe për ne si biznesmenë, për gjithë ata që paguajnë taksat. Lëvizja Shqipëriere gjykon se inspektorët tatimor janë burimi kryesor i korrupsionit. Për këtë arsye në platformën e saj politike dhe konkretisht në qeran tatimore propozon që ata të mos ekzistojnë më dhe të ketë vetëm një institucion që kontrollon, dhe kjo të jetë policia tatimore. A ndani edhe ju të njëjtin mendim? Patjetër që edhe unë të njëjtin mendim ndaj, sepse policia tatimore është një ndër ato që le dyshim që këtë korrupsion në Shqipëri, sepse vjen polici këtu, apo polici tatimore shikon në qoftë se si e në rregull me letrat, apo në qoftë se nuk paguan, paguan një diçka dhe mbyllin këto gjëra. Kurse në qoftë se janë tatimet fikse, s'ke përse paguash as rrushfete, as një gjë. Për mbarvajtjen e sistemit, Lëvizja Shqipëriere propozon dy masa, njëra më represive dhe tjetra më ndërgjegjësuese për qytetarët. Duke filluar nga masa e parë, e cila është edhe më e rreptë, bëhet fjalë për rastet nëse polici tatimor konstaton një faturë, një shitje të vetme pa faturë, atëherë biznesi sekuestrohet, 50% e tij i kalon shtetit dhe 50% polici tatimor. A do të ndikonte kjo pra në uljen e informalitetit? Patjetër që do të ndikonte, sepse në qoftë se do të ishte në qoftë se do të ishin tatimet që paguajmë ndaj shtetit, në qoftë se do të ishin të përmbledhura siç e thamë më lart, nuk kishte nevojë që të mos i deklaronim ato në shtet. A do ta rrezikonit ju biznesin tuaj për një faturë të vetme? Jo, asnjëherë. Absolutisht jo. Sepse nuk ka arsye. Në qoftë se ato paguajnë janë të ndarë, siç e thamë lart, nuk ka arsye pse të rrezikohesh. Masa tjetër e propozuar nga Lëvizja Shqipëriere është ajo e ndërgjegjësimit të qytetarëve. Pra, shteti i kompenson qytetarëve 2% të shpenzimeve të tyre vjetore dhe kjo i motivon ata që të kërkojnë faturën. A do të ishte kjo pra një masë e cila në ndërveprim me masën tjetër do të ndikonte akoma më shumë në uljen e informalitetit? Po dhe kjo e ndihmonte, sepse në qoftë se do të jetin blerësi do të vi, do kërkoj faturën, dihet që do të japësh. Edhe kjo përsëri do të ndihmonte në këtë aspekt. Prandaj është e detyrueshme që në qoftë se paguajnë të gjitha tatimet në 2-3 këste të vetme, edhe kjo eliminon edhe korrupsionin, eliminon shumë gjëra në punën tonë. Nga informacionet që ju keni marrë deri tani për qeran tatimore, keni ndonjë mesazh apo ndonjë propozim për t'i përcjellë Lëvizjes Shqipëriere? Unë do t'i propozoj që këtë nismë që ka marrë inshallah e çon deri në fund, sepse gjithë bizneset pasaj ndërgjegjësohen, të gjithë edhe puna, mbarvajtja e punës e cënë akoma mirë, edhe me shtetin mos kemi shumë probleme, që kështu i bëhet thirrje të gjithëve që ta përkrahin këtë nismë.
Zoti Alili, ju falenderoj për intervistën. Gjithashtu dhe unë ju falenderoj.